Kush tjetër pos Ekrem Iserit be? Kryetari aktual nuk do të fitojë më? Humbjen e ka të sigurt. Përshëndetje miq të emisionit 05, jemi në komunën e Podujevës. Jemi sot në këtë komunë për pyetjen, a duhet të vazhdojë edhe 4 vite qeverisje kryetari aktual Shpejtim Bulliqi? Ta shohim se si do përgjigjen qytetarët e kësaj komune. Të turit. Kush tjetër pos Ekrem Iserit be? Pse? 13. Pse? Pse është parti shtetformuese. Kryetari aktual nuk do të fitojë më? Humbjen e ka të sigurt. Faleminderit shumë përshëndes. Kush tjetër pos Ekrem Iserit be? Kryetari aktual nuk do të fitojë më? Humbjen e ka të sigurt. Jemi në komunën e Podujevës. Jemi sot në këtë komunë për pyetjen, a duhet të vazhdojë edhe 4 vite qeverisje kryetari aktual Shpejtim Bulliqi? Ta shohim se si do përgjigjen qytetarët e kësaj komune.